Zotë Hoxhe, përse duhet qytetarët e Kosovës të votojnë për ju dhe Partinë Demokratike të Kosovës? Sepse ne jemi e vetme e parti politike cilën e këtu zgjedhje garon me program të qartë, i cili program sa adreson çështjen e pandemisë dhe pasojave të pandemisë, po aq edhe raportet që ka Kosova me Serbinë dhe raportet me Bashkinë Ndërkombëtare. Së dyti, jemi e vetme parti e cila në mëngjesin e të hanës zgjohet me një njeri i cili do të jetë kryeministë dhe ky jam unë, me që në listën e vendosjes Zoti Kurti nuk mund të bëhet kryeministë. Dhe së treti, jemi e vetme parti e cila ka edhe ka pas një dialog të mirëfillt me qytetarët e Kosovës. Kemi prezentuar pika programore, secili e din se për çka qëndron PDK-ja prej të hanës së tutje. Ti marrë me radhë, më çështja parë që përmendin ishtin mërdënit me Serbinë, por edhe me Bashkinë Ndërkombëtare, qëfar në fakt prisni ju në rafshin e diskutimeve me Serbinë? Mendoj që prej krejt kandidatëve të cilët garojnë këtu zgjedhje për qenë kryeministër, unë jam kandidati me i përgaditur, me përvojë me gjatë në fushën e politikës jashtme, i cili një personalisht presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Joe Biden, i cili një sekretarin e shtetit, Zotin Blinken, i cili një Jack Sullivan, që është drejtori i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, dhe i cili ka kontakte të mirëfillta po ashtu me Berlinin, me që dhe Berlini shihet si një kryeqendër e madhe vendimarrëse evropiane, dhe është përkushtimi imi që ta krijojë një momentum të ri diplomatik me administratën e re të Zotit Biden, edhe sa do të jetë gjatë në pushtet zonja Merkel, që ta arrim një marrëveshje e cila sjell një ohje të ndërsjellë. Me që friga ime është që nëse Kosova nuk mrin në vitin 2021, na të arrin një marrëveshje të normalizimit të raportet me Serbi, përmes qëllimit të saj që nënshkruhet marrëdhënie diplomatike dhe ndodhë një ohje ndërsjellë, çdo vit më shumë Kosova do të largohet antarësimit në OKB. Zotë Hoxhe, partia juaj, edhe ju, si pjesë e saj, për 13 vjet të pavarësisë Kosovës, në 12 ishit në pushtet. I kishit këtë kontakt edhe me heret, përse nuk ishit zuat me kohë, që të mos zvarrite ka gjatë një proces që është ai bisedime me Serbinë. Mendoj që PDK-ja ka pas një rol kyç në shtetëformimin dhe shtetëndërtimin e Kosovës, kur filloi dialogu në mars të 2011, që bën 10 vite, si rezultat i vendimit të gjykatës ndërkombëtare, pas opinionit për lishmërin e shpallës së pavarësisë së Kosovës, ne e kemë përmbush atë kërkes, atë obligim që kishte Bashkia Ndërkombëtare në raport me ne. Po prej vitit 2014, Partia Demokratike e Kosovës nuk ka udhëheqë qeverinë, dhe tema dialogut ka qenë më shumë temë e cila ju ka shërbyer qëllimeve të mbrëmshme, se sa qëllimeve të politikës së jashtme, më shumë temë e cila ka polarizuar shoqërinë tonë, dhe kjo është dëshmia më e mirë pse qeveria jashtme duhet të udhëheqet prej Partisë Demokratike të Kosovës, me që ne jemi një parti e cila i beson dialogut, ju beson Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe është e gatshme që ta përmbyllë këtë proces. Të tjerat të cilët garojnë së bashku me ne në këto zgjedhje nuk i kanë besuar dialogut, e kanë kundërshtuar dialogun dhe nuk kanë edhe platformë të qartë se çka donë të arrijnë në dialog. Dhe nga ana tjetër, ju keni përmendur edhe një mundësi tjetër nëse gjërat nuk shkojnë mirë në procesin e dialogut, atë të mundësinë e një bashkimi apo një konfederate edhe me Shqipërinë. A nuk është edhe kjo pak e rrezikshme për vetë procesin? U mendoj që letra e presidentit Biden, e cila është letra e cila është dërguar sapo ka marrë postin dhe është dërguar në një adresë të caktuar në Beograd, dhe në raport me Zotin Vučić, është parametri vetëm i Kosovës se si ta determinojmë shpejtësinë, se si të determinojmë qëllimet e dialogut dhe se si ta determinojmë rezultatin përfundimtar të dialogut. Friga ime është që nëse ka një parti tjetër politike në pushtet pas 14 shkurtit, ata do ta promovojnë status quo-n, do ta promovojnë blerjen e kohës, ndërsa me Partinë Demokratike të Kosovës, qytetarët e Kosovës do ta dinë që ne do ta përmbyllim këtë proces dhe do ta përmbyllim duke ngritë flamurin e Kosovës në OKB. Prandaj në këto zgjedhje, secili duhet ta dinë, a mbështet opsionin e blerjes së kohës dhe të status quo-s dhe të qëndrimeve arrogante në raport me dialogun dhe të qëndrimeve ofenduese në raport me partnerët tanë amerikanë apo evropian, apo një subjekt politik dhe një kandidat cilit e besojnë edhe amerikanë dhe evropianë si kurse jam unë. Dhe letra e presidentit Biden e hoqi nga fjalori juaj mundësinë e bashkimit me Shqipërinë? Nuk ka të bëjmë me fjalorin tim politik, ka të bëjmë me rrethana konkrete politike. Nëse
Kosova nuk arrin që ta përmbush qëllimin e saj të antarësimit në OKB përmes një marveshje me Serbi, do të dilte një opcion B. Dhe unë t'jem sa maj qartë, kush do që e stërgjat këtë proces, do të ketë pasoja rajonale. Por ne, dhe unë personalisht kam qenë pjesë e pakus artisarit, unë nuk jam tipi cili beson në koncepte romantike dhe historike, i cili prodhon një koncept dhe një nocion mënyrë të pamenduar. Ne besojm pakos atisarit, ne duam që ta mbyllmi shtëndërtimin e Kosovës me këtë kushtetut, me këtë territor dhe me këta kufi. Po të gjitha subjektet tjera politike të cilat kanë blerë kohë, realisht e kanë favorizu status quo dhe ne jemi kundër status quo. Duke të jemi pak probleme të brendshme që janë edhe pjesë edhe e programit tuaj, ju keni quajtur rimëkëmbje, kjo lidhet posaçërisht me pandeminë. Si mendoni ta menaxheroni, ju si mendoni ta sigurojeni të kalimin e situatës me pandeminë në Kosovë? Së pari ne kemi një plan të qartë se si ta sigurojmë vaksinën. Dhe unë deri më tash kam biseduar me disa prej kryeministrave të Evropës, me që jetojmë në një kohë kur diplomacia e vaksinës është ndërruar në instrument politikës së jashtme, dhe mendoj që është detyrë e kryeministit ta bëjë gjë të tillë, dhe unë jam i sigurt që në muajin e parë së kryeministit do të arritë që sigurojnë një pjesë të madhe të vaksinës për një numër të caktuar të qytetarëve. Dhe kanë folur sa me vende në Evropë, po aq në pjesën perëndimore të botës, po edhe në lindjet e mesme, si vetëm mundësi për të siguruar një sasi të vaksinave. Së dyti e kemi një plan të qartë dhe një hartë të mbrojtjes të Kosovës që të kemi 30 qendra ku do të vaksinohen qytetarët e Kosovës. Së treti kemi një qartësi të plotë se çfarë të bëjmë me mbështetje për ata të cilët mund të infektohen me virus COVID-19, një mbështetje financiare. Dhe për te vaksinës kemi edhe një qartësi se si ta ndihmojmë ekonominë, sektorin privat, se si ta rrisim rriqenën, se si të krijojmë vende të reja të punës përmes një fondi 500 milionë eurosh, i cili do duhet t'i adreson të gjitha sfidat që i ka ekonomia e jonë, ne shumë i sektorin privat si partner tonin, dhe do të ofrojmë lehtësira fiskale në raport me ta. Për shembull, tatimi i tallë për korporatat do të ulet në mënyrë të përshkallëzuar deri në zero, varësisht nga numri i vendeve të reja të punës që krijohen, por edhe mbështetje direkte për sektorin privat në fushën e prodhimit. Zoti Hoxhaj, për të realizuar këto, duhet pushteti, ju synoni të fitoni pushtetin, por konsolidimit i formimi institucioneve të reja, edhe për shkak të mënyrës se zhvillon në zjedhën në Kosovë, nën kuptën edhe bashkëpunim edhe me forcët e tjera politike. Me kë dhe si është e gatshme të bashkëpunoj Partia Demokratike për të themeluar institucionet? Partia Demokratike e Kosovës hyn këto zgjedhje për të hedhur qeverinë. Me që ne jemi partia vetëm e cila ka program të qartë, ne jemi partia vetëm e cila është në gjendje ta di se çka do të bëjnë në 100 ditë e parë, në vitin e parë, dhe qytetarët e Kosovës të cilët kanë votuar në vjeshtën e 2019-s për një koalicion të ndryshimit, u pa që ai koalicion i ndryshimit solli më shumë të panjohurën, të errtën, të paqartën, jo stabilitetin. Dhe kushdo që dëshiron që të ketë stabilitet dhe të ketë një qeveri për 4 vite të ardhshme dhe ta di të hënën e 15 shkurti se kush do të jetë kryeministër, do të voton për Partinë Demokratike të Kosovës. Ju përmendit disa herë këtë çështjen e pamundësisë për të qenë kryeministër. E kishit fjalë për zotin Kurtit, i cili nuk është lejuar që të kandidojë për deputet, por ligji nuk e pengon që të jetë kryeministër. Ne do të shohim se nuk na takon neve që ta interpretojmë ligjin, ju takon institucionet tjera që ta interpretojnë ligjin. Por në asnjë vend demokratik nuk mund marrë zgjedhjet nëse bartës i listës se një partije politike figuron vetëm në billboard, por nuk figuron si numër një në një listë zgjedhore për të fituar shumicën në parlament dhe për nxjerr nga parlamenti qeverinë. Mendoj që kjo është pyetja më legjitime që duhet ta shtojë dikush në Kosovë. Imagjinoni Gjermaninë, apo imagjinoni Francën, apo Britaninë e Madhe. Se si do të shtrohet pyetja, kush do të jetë vërtet kryeministri? Kë mund të thret dikush nga Bruxelles apo Washingtoni në ditën pas shpalljes së rezultatit zgjedhor? Kush mund të formojë institucione? Kush është i lehtëshëm që ta bëjë gjë të tillë? Janë dilema serioze të cilat qytetarët e Kosovës duhet t'i mendojnë. Dhe çka i ftoj qytetarët e Kosovës është që mos t'i besojnë sondazheve. Mendoj që sondazhet janë komplet jashtë realitetit, nuk e reflektojnë
as qëndrimin politik, as bindjet politike, as orientimin politik që kanë qytetarët e Kosovës. E mistatë edhe sondazhet, por edhe parashikime tjera parashojnë që themelimi i institucioneve në kupton bashkëpunim. Me kë jeni të gatshëm të bashkëpunoni? Me a jeni të gatshëm edhe me lëvizjen vetëvendosje? A ne nuk kemi vjet kuçi pas si subjekt politik. Por bashkëpunimi nuk është i paracaktuar. Bashkëpunimi mund ndodhë vetëm mbas të parimeve mbi të cilat mund të ndërtohet një qeveri, mund të ndodhë mbas të vlerave të cilat reflekton një koalicion qeverisë dhe mund të ndodhë vetëm nëse qeverinë udhëheq Partia Demokratike e Kosovës dhe unë jam kryeministër. PDK-ja nuk hyn në asnjë qeveri pa mua si kryeministër i arshëm. Këtu është një qartësi e plotë. Ne nuk garojmë këto zgjedhje me në koalicion para zgjedhor, garojmë me program të qartë, me identitet të qartë, me qëllime të qarta dhe me emrin e qartë se kush mund të jetë kryeministër i arshëm i Kosovës. Dhe këtu ka qartësi të plotë sot të dielën kur të votohet me 14 shkurt dhe të hanen e mëngjes me 15 shkurt. Do të thonë shkurt, o Enver Hoxha kryeministër o Partia Demokratike në opozitë? I bie eksisoj? A, do të fitojmë zgjedhjet. E nëse nuk e fitoni? Unë jam i sigurt që PDK-ja të dielën do të del parti fituese dhe nga ky vend ku e zhvillojmë këtë bisedë, ne do të shpallim fitoren tonë. Zoti Hoxha, faleminderit shumë. Mëndërqofshi.